Kalojm tek pjesa me mysafiret që e kemi planifikuar për sot, këtu në studion e programit tonë. Ju kemi informuar se nesër do të nisë në shtetin e Gjilanit një festival veror. Në bashkëpunim me Balkan Union, në bashkëpunim me Komunën e Gjilanit, do të prezentojnë këtë festival i cili thullohet Angros dhe mbahet pikrisht me datën 3, 4 dhe 5 gusht. Angros ishte emri i lumit Morava në antikitet dhe erdhi si iniciativë e nxitur nga nevoja për aktivitete kulturore, rekreative dhe zbavitse për gjithë ata të cilët kanë planifikuar të kalojnë një verë në shtetin e Gjilanit, po ashtu edhe vendasit. E në studio për diskutuar edhe kësaj teme, kam zëdhënësen për media të këti festivalit, është Diana Toska. Diana, mirë mëngjesi dhe mirë se jetë në studio. Mirë mëngjesi, mirë vete juve dhe gjithë teleshikuesve të radio televizionit në stini. Është hera parë që organizoni një event të tjilë kulturor, edhe me siguri ka pas edhe ato sfidat dhe peripetit të veta dhe risa jeni bërë gati. Më thoni si ka shkuar e tërë projekti dhe risa sot konsideroj se veç i keni finalizuar ato punët më kryesore për nisur nesër me edicionin e parë. Atëherë, të gjitha pregaditjet janë finalizuar, po thuaj se për nisjen dhe hapjen e festivalit nesër me datën 3 gusht në Makresh të Gjilanit. Është hera e parë që organizohet një festival veror, do thotë nxitur nga nevoja për aktivitete rekreative dhe edukative gjatë muajve të verës, kur e dim se popullohet prej mysafirëve, prej diasporës, prej studenteve, qyteti vogël i Gjilanit. Nuk do thëtë që nuk ka pas aktivitetet tjera kulturore ma herët, mirë po një nevoj më e theksuar ka qenë për kësiloj evente gjatë muajve të verës. Dhe dhe të kemi hapsira mjaftushëm për me ofru diçka të mirë. Edhe dhe dhe të këtë vetë me që është edicioni i parë, ka siguru një program mjaft pasur me grupe muzikore, me DJ, me kuzhinë tradicionale, aktivitete dhe lojrat të tjera interesante për vizitorët. A mund të na theksosh me këtë rast, Diana, se çfarë karakterizon apo çfarë dallon këtë festival veror në krahasim me eventet tjera të cilat deri më tash janë organizuar në qytetin e Gjilanit? Pse jeni ju ata të cilët do të tërheshtin vizitorët dhe do të kenë mundësi të argëtohen njerëzit përgjatë këtyre 4-5 ditëve, 3-4-5 do të jetë festivalin në dispozicion për gjitha ta? Atëherë në aspektin kulturor, festivali Angros është për kujdes që të ruaj autenticitetin dhe atributet unike cilat i karakterizon, i ka qyteti i Gjilanit, dhe të duke ruajtur edhe vlerat artistike, duke i përfshi, dhe të artistet ndryshëm të vendit, me veprat dhe me performansat të tyre. A ka ndo janë mërë cilën kështë me na specifiku që do tjetë pjesët i festivalit? Që opi grupe muzikore, apo... Atëherë, festivalin nuk i ka, dhe thëtë, është një loj i organizimit multikulturor, dhe thëtë përfshin aktivitetet të shumëta, cilat fillojnë prej ditës dhe dhe të zgjasin dheri në orët e hershmet mëngjesit. Dhe të ketë artë, muzikë, ushqim tradicional, punëtëri të ndryshme artistike dhe për riciklim. E kemi në ditën e hapjes, dhe thot nesër, me 3 gusht, dhe të kemi hapjen me ekspozitën kolektive, ku dhe të marim pjesë artist të ndryshëm të vendit tonë. Ekspozita kolektive hapët prej orës 17, dhe t'jen pjesmarës Kushtrim Zëqiria, Bedena Azizi, Bekim Koqa, Kushtrim Sulejmani, Hartan Hajrullov, dhe mysafirin special cilë në kemi nga Japonia, Mikje Saito, i cilë është një piktor i shquar dhe nasjel dhe të punën e ti duke prezentuar aty të këne. Pastaj duke vazhduar në ora 19, një zumba dance, dhe të jetë pak ma ndryshe prej gjitha aktivitetet dhe festivaleve cilat i në ofru dheri më tani në Gjilan, dhe të kemi një zumba dance e cila është në bashkëpunim dhe të me publikun, dhe po këtë mbrojmje dhe të kemi mysafer rock bandin Jutbina, e cili njëherit ishte edhe fitus vitin e kalum i festivalit Rock për Rock, dhe të të morën në vendin e pari, në disa dilmosha të ri, muzikanta shumë të mirë të cilat. A jënë nga Gjilani këta? Jo, këta janë nga Prishtina. Mandej do të kemi Albulina Esharin me bendin e saj, prej orës 22.30 dhe mentor Hazirin, mysafir
do thot nga Kosova. Më pas taj në mesna, do thot pas orës 12, do të vazhdoj me DJ, që kemi tëftuar nga Shqipëria, Tilko, mande është Tino Dipe dhe Kiki La Rochelle. Oke. Në sajtë kësaj që ne sa po mësuam, sa i përket zbërthimit të programit, së shfarë do ketë gjatë këtë 3-4 ditëve, do të tjetë natën gjeshur, se cilën ditë prej tyne? Atër jënë 3 ditë, do të të organizimit, është mendu kjo që festivali më për kujdes për atin dhe për sigurinë gjitha tyne vizitorve cilët kanë dëshirë, së pari me pa një ambient fantastik, është një ambient i hapun në Makresh, është një rekreacion i kompanijës Menakon, edhe e kemi një loj amfiteatri, aty ku ditë tjetë e stacionuar edhe Bina, dhe dhe thëtë performansa dhe tjenë aktivitetet dhe të fillojnë që nga dita dhe dhe të përcjelën të në konë. Dhe kemi me pas ushime tradicionale, punëtëri të ndryshme, në kuadrë të punëtërive kemi edhe një punëtëri për fotografi, cilën e sjellë Arben Lapashtica me përvojnë e ti, bënjë edhe një prezentim për gjithë ata cilët kanë pasion fotografin. Po, ashtu... Po, më falë, Diana, më staroj më ndej se mundet më kalu, e patët të një segment sa i përket riciklimit në qovë se nuk a bëj, patët diçka aty për riciklimit? Atëre kemi organizimin e punëtërive në fushën e artit edhe të riciklimit. Si do të zhvillohet aja, po më interesan? Ato, do të zhvillohime duke e mirëmbajt atë pjesë aty që është. Aty rrëth e qarkë ku pëtë bërë. Po, është një ambient shumë i bukur dhe një natyrë shumë i bukur, kështu që kemi mundësi, kemi lonë hapsin për gjitha ta që vinë, që t'japin dhe thot kontributin e tyre në njërën qësh ata e kanë mendu. Si, pa marë parasysh nëse janë, dhe thot, artist ose janë vetëm pjesëmarës të cilët kanë kurejshtje për me pa se që është pojetës si organizim, po po është në kuadrë të tyre punëtërive, do t'i kemi edhe disa punëtëri me halka cilat punojnë, edhe ato do t'i prezentojnë drejt për drejt, krejt punën që është realizojnë, do t'i kanë mundësi me pa prej së afer me vizitorët. A do t'jenë shqitja ato? Po, po, do t'i kemi edhe në shqitje, shumë produkte, do të që të prezentohen për gjitha këto punëtëri, do t'jenë edhe të ofruara për me pas mundësi me i vle, si cili vizitor. Gjitha dhe që do të marim pjesë në programin e hartuar saj për këtë këti festivali, e keni në bashkë organizim me komunën e Gjilanit. Po. Po, di ushtë jetër kush ju ka për këra, sepse... Po shojmë gjarët shumë ta dhe me siguri kanë dashtë edhe përkraje financiare, materiale, kështu që... Ne falemderojmë veçanërisht Balkan Union dhe komunën për mbështetjen e vazhdueshme cilën po jep për këtë organizim. Nuk do t'i lemanash edhe do të gjitha ta cilët po kontribojnë në formën e tyre me që të tanë të ngusht, disa nga ta do t'jene Bira Prishtina, Shok Shoqe, kemi pas pashtu edhe shtëpinë modës me nakonit cila na ofron do të një mbështetje mjaft madhe me vetë organizimin cilin e kemi në ambientin e tyre, sepse kanë shumë të veçantë dhe kështu që besoj që do të kemi edhe më tepër do të mbështetje në të ardhmen, sepse tani për tani kemi përkraje, kemi do të përshohim që kanë pas nevoj për me u realizu diçka e tjilë, mirë po do të më tepër kemi meqë, cilët i kemi të afer, kemi pas bashkëpunim, edhe drejtori i krejtë organizimit dhe të kryesuesi organizimit është Fisnik Isufi, i cili dhe të ka një përvoj shumë vjeqare në shumë aktivitete kulturore cilat janë si e lëngilan. Oke, edhe diqka tjetër, a jeni mobilizu prej shiut, sepse mund t'jenë net të cilat ndoshta nuk t'jenë ashtë përshtachme për të qëndruar në ambient të hapur, si duke taj ambientja aty? Atëherë, na i kemi parashiku që koha ka me qenë shumë e mirë. A, po? Në fakt e kemi po, e kemi ledzu që koha ka me qenë e mirë, kështë që po shpresojmë që ka me mbajt mirë, me gjitha të ambientin cilin do të performojnë
artistët e kemi binën, është e siguruar, do thot, e gjithë forma, po edhe akomodimi i gjithë musafirëve cilët vinë, sepse kemi mjaftushëm hapsirë, është një vend shumë i bukur edhe shumë kreativ me elemente antike, cilat është realizua, jo pjesë. Mirë shumë. Diana, e thashë dhe më herët, nga diskutimet e shumë të atë cilat kemi pasur për eventet të tila, për festivale verore, në përshtetit ndryshme të Kosovës, dorën zamër, po më duket ma i veçanti. Faleminderit. Në sajtë kësaj që ju po nga kumëtoni sa i përket programit dhe ljaramanisa aktiviteteve që ngërte në veti gjatyre të reditve. Se harova me i përmende dhe disa pjesë të programit, ka me pasi yoga, kanë më ofru, dhe më thonë pak qaste relaxi për gjithë ata të pranishmet. Kushe realizon yoga? Mande, do të kemi yoga i organizon një dance club, cilën e përfaqëson një vajzë e re dhe shumë punëtore. Është aktive, do të të në Gjilane, ajo ka fillu së fundmi me këto aktivitetet, cilat për i ofran. Edhe në kuadrë të komplet këti programi, na do të kemi edhe një stand-up komedie, cila na vjen nga aktori Joni Mirënjohër, Gjilana Savni Shkodra. Po ashtu, do të kemi edhe një mbramje poetike, cila është përmbyllja e festivalit, sepse në mbramje në fundit do të kemi vetëm atë muzgën e cili do të bëtë përmbyllja e festivalit. E kemi vendosë që ta bëjmë në një formë pak më artistike dhe më të këndshme për gjithë vizitorët. Do të kemi një mbramje poetike, ku do të kemi disa poezi dedikuar natës si përmbyllja, poezive rome, dhe të edhe në shenjë për kujtimi për kujtim paqakun, poezit e ti cilat janë mjaftë të bukura, sociale edhe me tema shumë të veçanta, por pas këtyre poezive, dhe më thonë, cilat e bëjmë në shenjë rikujtimi, ne do të kemi edhe një aktivitet me aktorët e teatrit të qytetit, ku dhe të prezentojnë edhe ata disa nga poezit cilat dhe të interpretojnë në skenë. Është një aktivitet cilin ata e kanë organizu NKAS këtë verë për diasporën edhe për gjithë bashkat dëtarët cilat janë dhe të të në qytetin e Gjilanit. Sako është dashtë deri në finalizimin e kreti këti projekti? Sako për para keni mëndu për kreti të punë që po e lansoni si vjetë për herë parë? Atër kjo është hira e parë. Fisi, kryesuesi i organizimit, dhe tëtë është marrë që një kodë gjatë me komplet projektin, është marrë pak ma tepër me qështjet e organizimit. Mirë po, shumë shpejt jemi bo një ekip shumë e mirë edhe shumë efektive për komplet festivalin, sepse Gjilani ka, dhe tëtë, begi të ri edhe kanë potencial edhe kanë mundësi për me o angazhu edhe kemi po që për një me ka qenë e nevojshme një event i tilë gjatë muajve të verës. A keni mendu me bon një tradicionale tashma gjdo vit me organizu? Pa tjetër që po, ne vish kemi mendu që prej tashme fillu pregaditjet edhe matë mdoja për vitin arshëm. Me pas zhërim pak ma tjepër në program. Që kam e për përfshima. Kërëti kështë të përfshim si vjetë, që ka këne me qitë matë? Program kemi endë shumë, kemi endë shumë gjanat, cilat mujnë me jofru për tri. Edhe shumë, dhe thëtë, punë të cilat munden me u zhvillu edhe me u realizu në atë pjesë ku kemi planifiku me bona. Po ashtë në vendin cilat mbahet festivali, kjo është veçantia dhe të e krejt edicionit, është një vend mjafti bukur edhe është karakteristik. Është në periferit e Gjilanit? Po. Dhe të është pak më largë, është shkëputur prej qytetit, mirë po ne i kemi siguru edhe mjetet e transportit për të gjitha ta cilet kanë të shirë me vizitu. Edhe është një vend, një apsirë mjafti bukur, po është një natyre cila dhe të të meritën me prej vizitorve me pas eksplorim edhe me pas sanë shumë të bukra.
Okej, okay, Diana, faleminderit shumë për këtë informacione që na solle neve. Shikuesve tanë dhe gjithë ata që ndoshta do të dëshirojnë të ndrojnë paksa gjatë këtyre ditëve të verës atë rutinën e tyre ditore apo edhe gjatë natës të cilën e realizojnë në përshtetet e tyre dhe pse jo të kalojnë një natë apo dy në qytetin e Gjilanit, në Makresh të Gjilanit, ku dhe do të mbahet si vjet përrjedh par edicioni i par i festivalit Angros, i cili festival si që në njoftoj zëdhënësia e ti, ngërthe në vete aktivitetet të lojshme. E nuk e besoj se se cilin nga ju mund gjej vetën në diçka specifike ku pësi vjetë për herë të parë ofron këj festival. Gjatë këtyre tre ditve, do të njës nesër, zhvillohet pas nesër, e përfundon me datën 5 gusht. Diana, faleminderit shumë. Atëherë faleminderit mirëvete shumë, duke juftuar unë të gjithë teleshikuesit e Radio Televizionit 21 të jemi pjesëmarrës të këtij aktiviteti kulturor i cili po mbahet në Gjilan këtë verë me datën 3, 4 dhe 5 gusht. Të ndjekin të gjithë këto aktivitete të cilat i ofron Enkas për ta, të shijojnë dhe të ndjejnë atë rehatin edhe gjitha ato do të thotë punëtëri të cilat kanë më ofru. Dhe mos haroj t'ju them që të na ndjekin në faqen tonë zyrtare në Facebook Angros Fest, ku do t'i kemi të publikuara ditë pas dite gjitha ngjarjet cilat do të ndodhin gjatë tri natëve në vazhdim. E juve që ju ka ikë diçka nga ky mohabet në YouTube tek Radio Televizion 21 Official, do të keni mundësi ta shihni bisedën njëkohësisht postuar edhe në Facebook, edhe nga faqja e Angroset edhe nga faqja e emisionit për ditën e mbarë.